Misafiri ju një parë është nga Gjermania, këngëtar shumë i njohur. Pra, ju prezantojmë me këngëtarin tonë të mirë njohur, Xhavet Zhuniqi. Mirë se erdhe, zotri Xhavet. Faleminderit edhe një herë që keni ardhur, edhe që keni gjetë kohë të jeni pjesë e misionit tonë. Atëherë teleshikues të nderuar, emisionin tonë të parë Diaspora Show me një këngëtar kaq dashur për dhe me kaq emocion që shpalosit kalumen e ti, karrierën e ti 30 vjeqare. Shihemi javën e ardhshme, ju puth dhe ju dua shumë. Should it be?